UNESCO miratoi statusin liçeni Ohër Presk rezervë ndërkufitare biosferë. Përmes këtij statusi do të sigurohet ruajtja e balancës midis zhvillimit të këtij rajoni dhe mbrojtja e resurseve natyrore. I pranishëm në këtë aktivitet ishte ministri i Mjedisit Lefter Koka, i cili theksoi vlerat e mëdha të vendit tonë dhe kërkoi mbështetjen e UNESCO-s për promovimin e kësaj pasurie në mbar botën. Koncepti i biosferës është një i dur për të harmonizuar nevojat për përdorimin e burimeve natyrore nga gjeneratat e sotme me detyrën që kemi për të rritur rastin për ta ruajtur ato. Kjo është rezerva e parë e biosferës në Shqipëri dhe një rezervë e rëndë kufitare në zonën e Ballkanit. Kjo është një zonë me interes kombëtar dhe menaxher, pse në Shqipëri nuk është e njohur më vetëm në trashëgiminë kulturore, por me këtë nominim ajo është pjesë edhe e trashëgimisë natyrore, sepse diversiteti kulturor dhe diversiteti biologjik ndikojnë mbi njëri tjetrin. Zona rezervë ndërkufitare biosferë përfshin pjesën shqiptare dhe maqedonase të basenit të Ohrit, pjesën e Prespës së Madhe Shqipëri-Maqedoni, si dhe pjesën shqiptare të Prespës së Vogël dhe zonën malore si kontribues të furnizimit me ujë të liçenit. Liçenit të Ohrit dhe Prespës janë konsideruar si thesaret biologjike të Ballkanit, pasi të dy liçenet janë njohur si pika të nxehta të biodiversitetit biologjik për shkak të specieve endemike që gjenden vetëm në këto ekosisteme.